ka gënyu nënën, e u shkue për mos me ditë nëna, u shkue kyqë në që ke, atje në do gjemë. Dhe ka marrë vesh, komendon të që është i ri Semi, vlau, që është i ri, ka thonu, s'pas ke, adin, s'ka nevojt të mu kyqë në që ke, se na kemi të di njerës balë, ku ke i ri, du është familje. Nëse nuk e më kështi mu në që ke, nëse nuk e më pranën me dhonë betimin, ma mirë vritëm që tu. E kemë bërë në karullë zë laonë, e më vrarë, dhe shmorin për me tërhekë. Dhe më smi ronë durë policisë sërbe, për më smi zhdukë. Zdo shtorë, zdo që ke, zdo që u arë të na, buke krype zemër, si lufta e fundi, si për zdo shqiptarë, si për zdo kosovarë, ka qenë të shtu njëjtë. Si për zdo amodhim je dhe kënëri. Na, i mbaj men dhlaunë, për zdo mas shumë të. A i mas pari si ri, a i edhe shkullën e ka ndërprej. Sovjet? Ska mujtë me vazhdu heqë, 18 vjeqarë në lutë. Po, e qëto vitet e herë, qëto më pranë verë hershme, kur ka fillu lufta në Renicë, që u projetojshin në mostrata dhonshme, në nëpeja me e, a i gjithë kune ka rogë vendi, në kone për demonstrata me të rije me krejtë. Gjëto në demonstrata të dhonshme. Për me u kyqë në që ke, po vazhdoj një farë kohë shkurtë, mas pari shkoj ke për cjellë ke njerëz, pa njofshëm që si njofshim në ata ishën punu që ke. Dhe një nuk shkoj gatë në fund prillit, maj, o transferu në u që ke. Edhe i ka pa o transferu në që ke, i ka thunë njënës, njënë të ka thirë një motër, një motër jemi, a vajza, o dhe ka gënyu nënën, e u shkue për mos me ditë nëna, o shkue kyqë në që ke, atje në do gjemë. Pra se ka ditë kërkosh edhe shku u bashkan gjitë me u që kanë? Kërkosh i familjes, jo. E të një atje ka dasht, aj, kura ka marrë vesh, komendon të që është i ri Semi, vlau, që është i ri, ka thonu, s'pas ke, adin, s'ka nevojt të mu kyqë në që ke, se na kemi të di njerës balë, ku ke i ri du është familjes, se na jemi në konë tëtë motra, dy vlazër, pa i ri shumë. Ma i voglin familje? I pesti me motra, i gjashti me motra, mas pes motra. E, të një aty, a i ka thonë, që komandant, ka thonë, nëse nuk e më kyshti mu në që ke, nëse nuk e më pranën me dhonë betimin, ma mirë vritëm që tu. Të një ajo dhe të u e ka, pranu, si u qëtari që kesë në lëgjë. Të një kurarë të shpia, dhe në tonë, aty i kemë pasë do mësafer, nga dhe qani, rrëfë gjatë, mi gjitha gjithë mi, kanë thonë në nës teme, oj da, se një u kyqë në që ke. Nëna, sa e ka një, normal si gjitha nënë, po e ka një dhe ka në një, ka thonë e me krejtë, ja falja djallin Kosovës. Se unë në atë ku isha këtë në dhe gjithë shumë e rejmë konë. Po e disha një farë ndjehne, e disha si gjdo popull, si gjdo shqiptar, si gjdo vlezër të unë tjerë, edhe aji që ju ka më shkanë gjitë të gjithë. Ishim, edhe na e këshim më të krenerim si familje dëshmurët. E ka pa e mru komandon të i logjës për cjellëse. Edhe në përrova, në për këtu ofenziva, e ka pasaj 6 kurike, 15 kurike, krejt ato ofenzivat e loqës dhe e minisë të kurike, ajo konë në duftë. Po, ma shumët e ka pa emru për mu me për cilë, me qitë me pritë. E aty, a i vlau të një gjdo si na e kuptumë, gjdo shtorë, gjdo që ke, gjdo që u arë të na, buke krype zemër, si në familjet vetë, si në të nuna vetë, si të muta vetë, jemi mundu, une, motra vogel, nëna, vlau tjetër, ishi ri, kishë 10 vjeqë. E jemi mundu në atonën. Po konë si mjërësi, si krenëri, se i kemë me kësëndëru, si vlazri tonën e poplit Kosovës, mështetje e poplit Kosovës. Qëka ju bëjshë me hongër? Qa këshim qështu, si tonë? No, në i pite, në i dishka, po aty bënë tërësështë këmë harën. Veç, që ka thonë shqiptari, buke këtë zemër. Që kemi pasë, nasi mi kuna ashtu të pasën, po që kemi pasë.
kryesoria buk e krypë zemër, me zemër, adi me kërnari, kem prit, e kem përsel. Vret me 22 korrit, më të tit, ndër në një tre. Me dhe më shodin shokun, me një fal, hajdin vrenizin, oran, atë natë oran dëshmorë. Tëni në i tërhekin në shtrijes limtare, për e aty vitë, ku ishë prita, e në i prunë në launë, në i prunë në dëshmorin, në shpe, të anën. A aty, une në anën njërë, motra e vogël, edhe në launë, e kemë bërë në karotës launë, e më vrarë dëshmorin, për me tërhekë, me drugu dikur në për malë, dikur në shëftë, për mës tines, për mës me gjetë forcat serbe, për mës më ranë durë policisë serbe, për mës më zhdukë. Teja përshesa është edhe shumica e në zhdukën. Nja për mës më zhdukë e kemi bu ato që na i vra, na i ditëm që u vra dëshmori Hyseni Trimi, po për mës më zhdukë forcat serbe e kemi bu që është dhe. Tani, pnesit me në gjesë here që është pëjës, se e kishim në mjetë Bristrice, të një qëshkët pejës i mishku, o shku në ana fakt, në ka që në ana dhejtë e motra, e me mu, me vlaun e vogël, me motën e vogël, e u shku në qëshkët pejës të një mikë, në të një rëstë më gashe, e aj urarë me do bashkët fetarë, me do njerëzë, edhe e kanë bu varimin e në qëshkët pejës, të një me 19 qëshorë, 99, o tërhek nga qyshku, e o rivarosë nga një trakpejës. A të prejhet dëshmoris Hysen Gumoni.